Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në RTK. Fillimisht titujt kryesor. Ministrat Hoxha e Ismaili qëndrua në Beograd, kurse shefi i tyre Hashim Thaçi në Bruksel konfirmoi vazhdimin e dialogut me Serbinë. Reshjet e para të borës lanë edhe pasojat, 4 hektar me mollu dëmtua në Gjilan dhe me patje edhe në pjesë tjera të Kosovës. Banka Evropiane për Zhvillim ofron për Kosovën 90 milion euro, me to vitin e ardhshëm do të nisë financimi për hekurudhat e Kosovës. Antarësimi i Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar gëzon sportistët kosovar, gjudisja kosovare Majlinda Kelmendi mezi pret Rion 2016. Dy ministrat kosovar qëndruan në Beograd për 2 ditë rresht. U trajtuan si të barabartë me homologët e tyre të rajonit. Morën pjesë në një konferencë me karakter ekonomik, por padyshim se politika kishte vendin e saj. Relaksimi i raporteve mes Prishtinës dhe Beogradin ka bërë që krye diplomati kosovar Enver Hoxhaj të presë që në një fazë të mëvonshme Serbia ta njohë Kosovën. Ministrat nga Kosova arritën natën e të mërkurës në Beograd, të përcjellur nga mbrojtja e afër dhe protokolli i Serbisë për të marrë pjesë në konferencën ekonomike të 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor. Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Bosnia e Hercegovina dhe Maliziu pritën nga diplomati i Bashkimit Evropian Stefan Füle dhe ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić. Edhe pse parafrazuar si konferencë jo formale nga qeveria e Serbisë, ministrat e shteteve fqinje ishin dërguar formalisht në nivelin më të lartë. Kjo për Kosovën, e cila sot uleje barabartë me të tjerët midis Serbisë, vlerësohet arritje e madhe. Mendoj se pjesëmarrja ime si ministri i punëve të jashtme në një konferencë është e një natyre historike, me që është vizita e parë e ministrit të jashtëm të Republikës së Kosovës në Beograd, në një nivel të ministrat të jashtëm dhe ministrat të zhvillimit ekonomik. Dhe qëndrimi jonë është që dialogun e mes të Kosovës dhe Serbisë padyshim që ka normalizuar relacionet e mes të 2 shteteve tona, mirë po ne mendojmë që nëse faza e parë e dialogut ka qenë normalizimi relacioneve, faza 2 do të jetë një lloj rapprochement, një lloj parafrimi, një lloj shtensionimi i këtyre marrëdhënieve dhe faza 3 do të jetë realisht njohja e Kosovës si shtet sovran dhe i pavarur, e cila do të përfundojë me një marrëveshje patësore. Situata midis Shqipërisë dhe Serbisë pas ndeshjes sigurisht që ka influencën e vet në marrëdhëniet midis 2 vendeve, por kjo nuk na pengon në mënyrë absolute ne të jemi në Beograd dhe të diskutojmë me kolegët e Ballkanit. Ndoshta është një ndër takimet më të rëndësishme për shtetet e Ballkanit Perëndimor, pas asaj që ishte në Berlin dhe që është një hapje e horizonteve të reja, tani më jo vetëm politike, por në aspektin e zhvillimit ekonomik. Dhe përfundimisht, çka është më e rëndësishme është që Komisioni Evropian në bashkëpunim me shtetet e Ballkanit Perëndimor po kalon në një fazë të re. Ajo është kalimi prej raporteve bilaterale në mes shteteve në raporte multilaterale. Tashmë pas normalizimit të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, kjo konferencë pritet të jap hapje bashkëpunimit për projekte infrastrukturore dhe ekonomike. Megjithatë, kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić i parapar të hap konferencën me fjalimin e tij zgjodhi të mos shfaqej. Me gjas nga presioni i publikut dhe atmosferës antishqiptare të krijuar këto pas ndeshjes Serbi-Shqipëri. Prania e ministrave kosovar sot përballë homologëve të tyre serb dhe të rajonit vlerësohet të jetë sukses i bisedimeve në Bruksel. Qeveria e Serbisë këtë konferencë mbajti të mbyllur për media, duke dashur të eskivojë kritikave lokale, megjithatë të sheh në një mënyrë pjesëmarrjen e barabartë sot të ministrave kosovar në Serbi. Për RTK-n nga Beogradi, Valjan Syla. Kurse shefi Hoxhaj dhe Ismaili qëndrojnë në Bruksel, edhe aty temishin marrëdhëniet me Serbinë. Takimi i Thaçit me baroneshën ishte lam të mirës, por ai shërbeu edhe si mundësi që Ashton të përcjell porosi liderëve kosovar. Kërkoi nga ata krijimin e institucioneve, por edhe vazhdimin e dialogut. Thaçi premtoi se negociatat me Serbinë do të vazhdojnë edhe pa Ashtonin në krye të Bashkimit Evropian.
Në ditët e fundit në zyrën e shefes së diplomacisë evropiane, baronesha Catherine Ashton porosit se institucionet në Bruksel me vëmendje po e përcjellin situatën politike të krijuar në Kosovë pas zgjedhjeve të 8 qershorit. Ajo kërkoi nga të gjithë politikanët që të vazhdojnë me përkushtim ndaj projektit të saj dialogut politik në nivel të lartë në mes të kryeministrave nga Kosova dhe Serbia. E di se është periudhë sfiduese në Kosovë në kohën kur po punohet drejt formimit të qeverisë. Ne e përcjellim këtë përsa afërmi. Çkado që të ndodhë, shpresojmë se dialogu do të vazhdojë dhe do të rinisë sa më parë që është e mundur. Ashton pati takim lamtumirës edhe me kryeministrin e Kosovës në detyrë Hashim Thaqin. Ai e cilësoi si të vështirë angazhimin e baroneshës drejt arritjes së marrëveshjes historike në mes të tij dhe kryeministrit të atëhershëm serb Ivica Dačić. Ka qenë e lehtë për të takuar me kryeministrin e Serbisë Dačić për të iniciuar këtë dialog pas 100 vjeçari të probleme dhe konflikteve mes Kosovës dhe Serbisë. Baronesha Ashton e bëri aqet e tjera nuk arritën ta bënin të na ulë të diskutojmë për të arritur marrëveshjen historike të paqes mes Kosovës dhe Serbisë. Që në 19 prillit nuk ka qenë e lehtë, por ka qenë domosdoshme. Hashim Thaçi siguroi baroneshën se Kosova do mbetet e përkushtuar ndaj procesit të dialogut. Ndryshe, ishte ky takimi i fundit në mes të dyve në cilësinë e kryeministrit, përkatësisht përfaqësuese së Bashkimit Evropian. Baroneshës Catherine Ashton i ka mbetur vetëm edhe java tjetër në këtë zyrë. Nga 1 nëntori, politikën e jashtme evropiane dhe çështjet e sigurisë i merr përsipër ministra e deri italiane Federica Mogherini. Ajo gjithashtu do e ketë në ngarkesë dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit në kuadër të normalizimit të raporteve në mes të dy vendeve. Mirë po, akoma mbetet e panjohur se në çfarë mënyrë dhe në çfarë niveli do e menaxhojë ajo këtë proces, duke pas parasysh se akoma nuk dihet se sa lart në agjendën e prioriteteve do e ketë Mogherini këtë çështje. Ndërkohë në Prishtinë, oponentët e Hashim Thaçit janë mbledhur në një takim. Vendosën që edhe një herë t'i drejtohen Atifete Jahjagës me porosinë e njëjtë që ditë më parë e patën edhe deputetët minoritar. Vetëvendosja ishte në takim, por nuk u bë pjesë e kërkesës së bllokut. Ata konsiderojnë se gjykata kushtetuese është e ndikuar politikisht. Pas refuzimit që presidenti Atifete Jahjaga u bori komuniteteve pakic, me kërkesë të njëjtë, sot asaj ju drejtua bloku LDK-a-Nisma. Ata kërkuan sqarim konkret se si mund të konstituohet kuvendi nëse propozimi për kryetar kuvendi nga grupi më i madh parlamentar, siç është interpretuar nga gjykata, dështon për shkak se ky grup nuk arrin të fitojë shumicën e nevojshme në kuvend. Përkatësisht, cilat janë rrugët kushtetuese që deputetet e kuvendit të Kosovës mund të ndërmarrin në mënyrë që të bëhet konstituimi i kuvendit në rrethanat e sipërpërmendura. E me këtë kërkesë, siç tha Ramush Haradinaj, bloku po hyn në një fazë vepruese. Ai paralajmëroi se një përgjigje nga presidentja do ta presin deri në fillim të javës së ardhshme. Nuk është pra vetëm pozicioni i zotit Thaçi me vazhdu me qeverish me vendin me 36 deputet, kuptohet që është pa bazë kushtetuese ligjore. Kjo absurd është edhe në përgjigjen që ka dhënë presidenti ndaj komuniteteve. Haradinaj nuk deshe të komentonte deklaratat e Kurtit, i cili ishte shprehur se LDK-ja dhe Nisma janë hajnat e Ligës së Dytë. Deklaratat e tilla nuk janë të mira, tha Haradinaj. Mirë po sipas tij, tani kanë shumë punë më të rëndësishme se sa të merren me to. Fatkeqësisht një Kosovë e këtill me Superliga, kushta kur keni me hi, kam ri pej zotri Thaçit, ai është kampion i korrupsionit e kriminalitetit në region. E duhet me jarë këtë qytetarëve të vendit e përkrahësve të tij, qofshin në media që e di që ka plot, që vendi tyne kam ri në këtë shkallë kriminalitetit të korrupsionit edhe që vlerësohet ashkesh. Kushdo deshat që ka provu me shtyp shumicën, kushdo, pushtetar, diktator e di në fundin e tij. Kreuja AK-s demantoi edhe të thënat se bloku do të mund të hiqte dorë nga pozita e kryeparlamentarit, duke ritheksuar se raporti në kuvend është 36/63.